Dram në Serbi, aleatët e Vučićit po përgatiten të njohin pavarësinë e Kosovës. Pas votimit në Këshillin e Europës për anëtarësimin e Kosovës ku Greqia abstenoi, mediat serbe, sipas gazetës bosnjake Oslobodenja, të cilat kontrollohen nga presidenti i tyre, janë mbushur me lajmin se Athina mund të ndryshojë qëndrim dhe të njohë pavarësinë e Kosovës. Këtë, nga sa thuhet në shkrim, e bëri të ditur në mënyrë indirekte Georgios Katrugalos, i shefi i diplomacisë së shtetit helen, i cili thotë se qeveria greke mori një qëndrim të papritur në lidhje me Kosovën. Sipas tij, Greqia pa shpjegime votoi ndryshe në Këshillin e Europës nga vendet e tjera që janë kundër pavarësisë së Kosovës. Ai vetë sheh negativisht një lëvizje të tillë dhe thotë se ajo nuk kontribuon në politikën shtetërore të Greqisë. Vendi ynë duhet të promovojë paqen dhe stabilitetin në Ballkan duke mbështetur hapa dhe zgjidhje të pranueshme reciprokisht. Vendimi i qeverisë për të votuar për pranimin e Kosovës në Këshillin e Europës, në dallim nga vendet e tjera të BE-s që nuk e njohin atë, si Spanja, Rumania dhe veçanërisht Çiproja, të cilat votuan kundër, nuk i kontribuon këtij qëllimi. Ky qëndrim nuk është diskutuar me forcat politike, ndonse ndryshon pa shpjegim pozicionin e prerë të Greqisë në lidhje me statusin e Kosovës, ishte komenti i tij, që nga ana tjetër, nëse rezulton vërtet kështu, mund të jetë një lajm i mirë për Prishtinën. Në Këshillin e Europës, ku diskutua aplikimi i Kosovës për anëtarësim, votuan kundër Hungaria, Spanja, Rumania, Çipro, Gjeorgjia, Azerbajxhani dhe Serbia, ndërsa Greqia, Slovakia, Ukraina e Bosnja abstenuan.